Për më shumë se 2 dekada, një familje nga Fieri jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, larg vendlindjes, por me lidhje të forta me rrënjët dhe identitetin shqiptar. Këtë herë, vëmendja e familjes është përqendruar tek vajza e tyre Blair Yusufi, e cila është pjesë e garës për Miss World Kosova 2026 dhe synon të përfaqësojë denjësisht bukurinë, kulturën dhe identitetin shqiptar në një prej konkurseve më të rëndësishme ndërkombëtare të bukurisë. Për prindrit e Blair Yusufit, kjo garë është më shumë se një konkurs bukurie, është një moment i veçantë për familjen, e cila edhe pse prej më shumë se 20 vitesh jeton në Amerikë, vazhdon ta mbajë të fortë lidhjen me vendin e origjinës. Për këtë arsye, ata u drejtohen shqiptarëve nëpërmjet televizionit Apollon, kudo që ndodhen, në Shqipëri, Kosovë, në diasporë dhe në çdo skaj të botës, për të dhënë mbështetjen e tyre Blairit në këtë garë. Apeli i familjes Yusufi është që të votojnë për Miss World Kosova 2026, Blair Yusufi. Sipas tyre, votimi është i hapur deri më 28 gusht dhe çdo votë dhe çdo mbështetje në këtë ditë të fundit të garës merr një rëndësi të veçantë për kandidaten dhe familjen e saj. Prindrit e Blair Yusufit shprehen mirënjohës ndaj të gjithë atyre që e kanë mbështetur deri tani, duke i falendëruar përzemërsisht për dashurinë, kujdesin dhe votën e tyre. Ka Fieri në Amerikë dhe tashmë në një skenë ndërkombëtare, Blair Yusufi synon të bëjë një hap të rëndësishëm drejt kurorës së Miss World Kosova 2026.